Prania e aktorëve apo dhe artistëve të tjerë në Gras dhe artistë operas, bashkëngjitja në realitet të tilla që përmendët. Për mendimin tim, nuk janë formatet cilat i shkojnë shtat një aktori të tatë. E para punës njërë, sepse mbi gjitha është një kohë e humbur, e të mershme, pa asnjë lloj vlere dhe e dyta nuk mundet një njeri normal të shkojë dhe të gjykohet në një reality të tillë. Dhe për mendimin tim, unë nuk e di se si pranojnë. Megjithatë, punë për to, mendojnë që do i zhvillohet Instagrami dhe Facebooki, po çfarë them, çdo gjë zgjidhje individuale.